kemi mbledhur sot këtu me një qëllim të qartë për cilin do të angazhohemi dhe do të punojmë fort. Gjakova, komuna jon, sot më shumë se kur ka nevojë për ndryshime. Dhe jo për ndryshime të vogla, për ndryshim të një emri me një emër tjetër apo të një personi me një person tjetër, por për ndryshime rëndësore, për ndryshime në çdo fushë dhe sferë të jetës sonë. Gjerme tani, shumë pak është ngritur zëri për drejtësi, për barazi, për dinjitetin e gruas në shoqëri. Ne, në lëvizjen vetëvendosje, jemi të vendosur, vajza e djem, gra e burra, që të përpiqemi çdo ditë që të gjitha mjetet në dispozicion që i kemi të ndërtojmë dhe të ndryshojmë rënjësisht gjendjen dhe situatën që gjindemi tani. Zotimi jenë është përpjekja bashkë me ju për të ndryshuar bujqësinë që të kemi prodhim, për të mbështetër prodhimin për ta rritur punësimin në mënyrë të, që të shpëtojmë Gjakovën dhe të ndryshojmë realitetin që na e kemi imponuar e që është më i ulët se digniteti, intelekti, aftësia e secilit qytetar të komunës sonë. Ne mendojmë që komuna nuk është e veçanta, komuna është e përbashkëta, është e secilit, edhe mbi të gjitha është interesi i përgjithshëm atyre dhe jo interesi individual. Pra ne angazhohem që komunën e Gjakovës dhe komunën përgjithësi ta shëndrojmë nga një komunë që sot i nënshtrohet interesave individuale edhe interesave të grupeve të cilat kanë shumë shpesh interesa kriminale, në një komunë e cilat do t'i nënshtrohet vullnetit të qytetarit.